një ere rëfeu në rjetë se motra e saj e vogël u faturua 20 dolar, pasi qau në takimin me mjekun. Camila Johnson, 25 vjeç, nga New Yorku, një personalitet i njohur në YouTube dhe internet, ndau një foto të faturës mjekësore të motrës së saj më të vogël. Motra ime e vogël ka qenë vërtet në gjendje të rënduar shëndetësore kohët e fundit dhe më në fund shkoi te mjeku. Ata e faturuan 40 dollar, pasi çau, shkroi në një postim në Twitter. Ajo shpjegoi se motra e saj ka një sëmundje të rrallë dhe u emocionua sepse ndihet e pafuqishme, pasi thuhet se ka luftuar për sëmundjen e saj. Fotoja u bë virale me më shumë se 54.000 retweet dhe 425.000 pëlqime, plus mira komente nga njerëzit që shprehin tronditjen e tyre, raporton New York Post.